pabarazia në shoqëri të rritet në atë përmasa, sa që edhe qytetari vetë brenda shoqërisë e gjen veten përballë institucionit dhe delegjitimon institucionin, atëherë këtu e humb momentin dhe bëhet kritik për të kryer këto le të themi sjellje vandale. Tani unë nuk e di, kjo meriton një lloj studimi dhe një lloj angazhimi për të kuptuar që është një precedent ku mund të shtohet dhe ju e keni kam përshtypjen që kur ndodhin këto ngjarje, fillojnë edhe ka edhe disa elemente të tjera sepse le të themi marrin një lloj jehone dhe një lloj vëmendje të cilat mund të pastaj avash ikim prap. Si vjen me shpejtësi ikim prap. Sigurisht, po kjo është shumë e rëndësishme për të marrë vëmendjen e disa institucioneve shqiptare të cilat janë përtej institucioneve të sigurisë. Pra kjo nuk zgjidhet me polici. Nëse ne mendojmë se kjo zgjidhet me Ministrinë e Brendshme, këtu kemi gabuar. Ka astë detyrim. Kjo është çështje politikash, sociale dhe politikash, le të themi, qeveritare se si ne e trajtojmë shoqërinë tonë. Nëse duam ta zgjidhim me policinë, unë besoj që kjo është çështje. Nëse do t'i vendosë gishtin dikujt si fajtor i ngjarjes së sotme, kush do të ishte? Unë them që është pabarazia e krijuar në këtë shoqëri ku njerëzit e kanë kuptuar që disa varfërohen ekstremisht, pambarimisht, ndërkohë që të tjerë në mënyrë galopante pasurohen, ndërkohë që edhe institucioni shtetëror është përballë shoqërisë, duke parë personazhe ministrash, deputetësh apo kryetarësh bashkisë, të cilët ne shikojmë edhe drejtësia na i ka vënë në pasqyrë, që këta vetëm pasurohen, ndërkohë që qytetari thotë, po unë që humba parat, çfarë do të me mua, ndërkohë që një ministre e bën rrugën dhe i prishet, një tjetër e bën tenderi dhe i merr gjysmat vet. Në këtë situatë, gjithë pastaj kalojnë në atë vetë qeverisjen e fatit të tyre. Okej, patjetër. Siguria e burgjeve, siguria e bankave, siguria e gjykatave, prokurorive, janë elementë sigurisë kombëtare. Ne po flasim për sigurinë kombëtare. Nëse këta elementë çdojnë, nuk ka të bëjë shumë, është i varfër, s'ka probleme. Ne s'po flasim për personazhe kriminale, ne nuk po flasim për një band që ka organizuar një aksion kriminal. Unë po të marr një kronologji. Për ashtu një rast, si pas ka qenë një Hallexhi, gjitha rastet tjera janë grupet organizuara. Rasti Rinasit kishte një forcë komando brenda. Veprimet që bën ishin veprime ushtarake. Rasti që ndryshoi në aeroport përveç grabitjes tregonte një herë që arritën të rrezojnë sigurinë kombëtare në aeroport Rinasit. Po kjo sot është përjashtimi këtyre. Nuk mund ta kategorizosh në të njëjtin vend. Po them kur një amator, një Hallexhi, një bank, unë po them menoj çfarë sigurie ke. Unë kjo më shqetëson. Po absolutisht. Ai nuk shkoi si i vodhi dikujt një çantë lagja, se ishte errësirë dhe themi Hallexhiu mori çantën. Vetëm Banka e Shqipërisë. Ne po flasim hyrjen në një institucion sigurie. Bankat kanë element sigurie, janë të dobta. A kanë sistemet e mbrojtjes me tal kontroll të bllokimit të dyrave në personel banke jo në moment që jepet alarmi, bllokon dyert nuk del. Sa përqind e bankave sot në Shqipëri kanë këto element sigurie? Vetëm Banka e Shqipërisë. Do të jetë Banka e Shqipërisë të bëjë këto kontrolle? Jo, ka element asnjë, vetëm Banka e Shqipërisë. Ka ndonjë që ka? Asnjë, vetëm Banka e Shqipërisë. Unë nuk dua ta publikoj, po them në shumë raste bankat nuk i kanë këto nivele. Okej. Dhe ky është një alarm dhe shqetësues që mendoj që duhet ngrihet në një nivel institucional. Pra Banka e Shqipërisë ka përgjegjësinë për elementët e sigurisë në bankë. Okej. Sepse ka një rregullore dhe mbi bazën e kësaj rregullore janë mbikëqyrje. A ka pasur ndonjë institucion që ka reaguar sot për ngjarjen përveç policisë për të dhënë detajet? Policia për të përgëzuar për veprimet që bëri. Po, përveç kësaj. Po, problemi shtrohet pse është ky nivel sigurie në banka? Pse është ky nivel sigurie? Po nuk besoj se ishte dhe vështirë zbulueshmëria e këtyre raste, sepse ishte pa maskë. Çfarë do diskutonim nëse personi do kishte vrarë persona, se në momente janë ato. Apo, po të kishte vrarë, çfarë do bënë? Do ishte fatkeqësi e madhe apo? Nuk do thonë ishte Hallexhi, po themi njëri hyri në bankë vrau. Po, sepse qëllimi i tij nuk ka qenë për të vrarë dikë. Në kushte të tjera, ky është akt terrorist në kushte të tjera. Kupton se Kallashnikovi herë është armë me shkatrimin në mas. Po bravo. Po syres me thik ose me një sen tjetër. Dhe ky person ka qelluar kuturu. Në kushte të tjera, po mos marrim parasysh tronditjen psikologjike dhe rrethanat e tij, një person që hyn me Kalashnikov në bank nuk është grabitës, edhe një person që shtin. Sepse ato që tha zoti Softa, të gjitha kanë qenë mjeshtrore dhe në shumicën e tyre nuk ka pasur as të shtëna, ose ka pasur ndonjë najër. Kurse ai ka shtënë dhe këtu ne e dim të paktën ne që kemi bos bord dhe ushtri,
që na mbjen mbyllur shumë e rrezikshme se plumbi në qoftë se nuk ngulet diku, mund bëj disa herë xhiron e Jo, rikosheta, po. Po pra rikosheta se ka ndodhur në zonën më të monitoruar. Absolut. Është një nga zonat më të monitoruara. Me kamera ka qenë banori lagje se njihte bankën apo ka qenë thjesht rastësi zgjedhja e kësaj banke të nivelit emri i personit të ndaluar që është njoftuar nga qytetar, por nuk dihet është qytetar brenda bankës apo jashtë bankës. A ka funksionuar sistemi i njoftimit brenda bankës? A ka një polici private kohë reagimit? Çfarë veprimesh të tjera ka për bllokim apo jo? Sepse gjitha këto ne po themi mungoj forca reaguese. Të lutem, unë kam një shqetësim tjetër, të lutem më fal që të ndërpres, është pak jashtë logjikës, po brenda njëjti sistem. Dje ose pardje ka ndodhur grabitja në Itali, në autostradë. Po, brindisi bari. Dhe ky është një fenomen që në psikologji njihet copycat. Pra nëse ndodh një ngjarje, fillon dhe replikohet. Dhe unë, kjo që ndodhi sot, unë kam frikë që do ta kemi në ditët të vijim. Kam shumë frikë, edhe bile përkon dhe statistikisht me sezonin. Kur fillon kjo pjesa pranverës, neve kemi këto gjëra. Pranverës s'ka lidhje me ju. Dhe u kam përshtypjen që ndoshta do të kemi replikime të situatave të njerëzve me çekuj libër ose me probleme të tilla. Kjo ngjarje që ju përmendët, më të mirë që e përmendët, unë kam bërë një status, dhe status nuk kam bërë vetëm thjesht interpretimin, po kam thënë, bëni kujdes. Duhet të rishikohen gjithë sistemet e sigurisë, transporti vlerë monetare, të sistemit kontrollit bankave, sepse mund të ndodhë ngjarje. Tani po e them në studio, jo në status. Bëni kontroll, kontrollojeni sistemin e kontrollit të regjimit hyridalit bankave, masat e sigurisë duhet ndryshojnë rregulloria e sigurisë për bankat dhe për transportin e vlerë monetare. Është për guvernatorin, besoj. Po pse guvernatori? Ai është pra guvernatori. Ai e ka. Guvernatori bankës patjetër, por dhe institucionet e tjera të linjës. Jo, kryesisht e ka. Përveç bankave, ka institucione të tjera që kanë nevojë alarmante për të rritur nivelin e sigurisë? Për ta mbyllur të po. Edhe vetë institucionet. Edhe vetë institucionet. Për shembull, ju do e përmendi, do bëni një analizë për situatën politike. Unë po e përmend meqense po e nis para kohë. Fluturimi i droneve mbi objekte të rëndësisë veçantë, mbi kokat e protestuesve është një gabim i rëndë për treguar që nuk ka sistemet e mbrojtjes. Por nëse dronet do të përdoren, po e them disa herë, do të përdoren për akte terroriste. Nëse dronet në emër të një media, nuk e di, është i pakontrolluar errësira, mund të përdoren, çfarë do themi? Në institucionet duhet të ndalohen fluturimi i droneve në afërsi të objekteve të rëndësisë veçantë. Shumë shtete e kanë të ndaluar. Po shko provojnë, s'po them një emër shteti. Po Maqedoninë e Veriut, po të shkosh nuk e ngren dot. Në afërsi të porteve, në afërsi të aeroporteve, në afërsi të burgjeve, në afërsi të vendeve të rëndësishme. Bazave ushtarake. Aty ku ngrihet droni, është ngritur mbi spak, është ngritur mbi spak. Si të ngrihet mbi spak droni? Kohën që jep të protestë opozita, droni sipër tregonte se sa ishin pjesëmarrësit poshtë. Po nuk është kjo pra. Nuk është kjo. Nuk duhet fluturohet, duhet të ketë sistem të mos fluturojë droni. Në Europë kjo po diskutohet sot. Se ngren dot, më nuk e. Ti ke shiko vendi ku është ngrit droni është kryeministri i vendit. Është parlamenti i Shqipërisë, është presidenti i Republikës. Janë institucione të tjera. Gjykata kushtetuese. Përveç po themi elementet e sigurisë, sa i certifikuar je ti. Një njerëz që përdor një dron, po themi, në një vend tjetër, fqinj, duhet bëj një vit përgatitje shkollë dhe të testohet për drejtuar dronin. Për shkak të rrezikut që mund të ketë droni, i lëm elemente të tjera. Ose duhet të ketë leje paraprake për ta ngritur. Po leje posaçme dhe duhet të ketë certifikuar. Okej. Shkojmë në reklama, kthehemi në pjesën e dytë ku diskutojmë për situatën politike në vend.